Macedonia e Veriut u tregua si aliati i përhershëm dhe kontribues i vlefshëm në sigurinë tonë kolektive, ka deklaruar sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg në forumin e parë të mbrojtjes në Shkup. Lufta në tokën evropiane ishte çështje kryesore e diskutimeve në këtë forum. Macedonia e Veriut dhe Serbia në Shkup nënshkruan një memorandum bashkëpunimi në fushën e integrimeve europiane. Ministrat e integrimeve europiane të të dyja vendeve theksuan se duhet të shfrytëzohet momenti dhe mbështetja nga Brukseli për t'i dhënë dinamik të re negociatave me BE-n. 21 rekomandimi i ka dhënë për ndryshime kushtetuese grupi për Ballkan për një analizë gjithëpërfshirëse që i ka bërë kushtetutës së Kosovës. Në 15 vjetorin e kushtetutës së Kosovës, ky grup ka vlerësuar se ekziston nevoja për intervenime në kushtetutë. Organizata botërore e shëndetësisë me rastin e 75 vjetorit të kësaj organizate paralajmëroi për mungesën në rritje të personelit mjekësor në sistemin global shëndetësor. Që nga fillimi i pandemisë së koronavirusit, rreth 50% e personelit kanë braktisur sektorin shëndetësor, ka thënë sekretari i përgjithshëm i OBSH-s, duke shtuar se pa punonjësi shëndetësor s'ka shëndetësi.